Nga 1 tetori e diela do të jetë ditë jo pune për të gjithë përveç punëtorët që punojnë në industri ku procesi i prodhimit nuk mund të ndalet. Ata qytetarë që do të duhet patjetër të punojnë të dielave, do të duhet të marrin të paktën 50% më ditje më të lartë dhe të kenë një ditë pushimi gjatë 7 ditëve të ardhshme. Punonjësit që do të duhet të vinë në punë të dielën duhet të lajmërohen në inspektoratin e punës nga udhëheqësi ose pronari i kompanisë. Работодавачите кои ќе го прекршат Пундвелносите që do të shkelin ligjin do të ndalohet puna për 15 ditë dhe do t'ju lëshohet një urdhër pagese për kundërvajtje. Nëse pundhënësi përsërit të njëjtën shkelje brenda një viti, ndalimi i punës do të jetë 30 ditë. Të dielën do të punojnë dyqanet në qendra turistike që shesin akullore, ëmbëlsira, gazeta, apetisan dhe produkte të ngjashme. Gjithashtu, punonjësit në dyqane në qendra tregtare do të jenë në gjendje të punojnë vetëm në një turn nga ora 10 e mëngjesit deri në ora 18 pasdite. Për subjektet tregtare që do të punojnë të dielën dhe gjatë festave, përcaktohet kompenzim në lartësi prej 2% nga të ardhurat e përgjithshme të realizuara në vitin paraprak. Të dielën dhe gjatë festave, mjetë këto që do të investohen në kopshte të reja për fëmijë në përputhje me ligjin e ri për tregti. Sipas qeverisë, zgjidhja e tillë ligjore është në interes të punëtorëve dhe sindikatat dhe punëdhënësit janë të kënaqur me të. Pasi qeveria e hartoi zgjidhjen ligjore, ajo së shpejti do të dërgohet në kuvend për miratim.